Do me me mësu Egli, qysh mu sill Egli me moshkull, qysh Egli është shembull i keq. Kallzom ti, Rozana Radi, çka ke bo kur e kon atje. S'po me fol. Po në rregull, po pse E po, ajo? Nëse pra, po ti je këtë- shembull i femnau, çka ke bo atje? E vje këtu, e i thu femnau ti, ju ti, ashtu, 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 ja drejton gishtin. S'ki drejt, bob. S'ki drejt, bob. Apo të si sene? Ore mirë. Krejt senet mirë, i ka mirë. përdur. Krejt senet, edhe kur fola me të Wow, këtu, jam të fol për të mirë, mas 2 minuta u kthy, tha: "Po të mësova që është musil me femën." Në rregull, në rregull. Nalu, moj. Se po pretendon në për shtëpi duke bërtitur që të kam thënë unë diçka. Të kam thënë diçka për të unë? Të kam, po. Ç'to që të thash, be? Atë gjë që I ke thënë, thot, ata kam thënë unë. Jo, që to që thash. Ti jo, Besar Që to që Kelmendi, ka njohur me kallzua. Nofkën Gjesti. E kuptova, unë nuk e di çfarë i ke thënë asaj fjalë për fjalë, sepse nuk kam qenë Jo, aty. çka tha? Tha, çka Gjesti, tha? rregullo mikrofonin. Çka tha? Unë Ka se vetëm, na ka unë isha thënë. në gjumë, Çka tha isha ty? në për gjumë, vetëm me dëgjoja që bërtiste në dhomë. Më tregon ai mua se më kanë bërë boll pis mua këta me këto diskutime. Po nuk ka faj ai, se ai nuk di gjë, janë llafet e asaj, vetëm kaq dëgjova dhe dola. Yeah. E i thash ç'a i ka thënë ai asaj që do të janë llafet e asaj. Se nuk kemi bërë ndonjë diskutim për të. Janë gjëra që mund t'i di gjithë shtëpia, po unë nuk kam marrë asnjëherë t'i them këtu. Çka më? Ç'a i ke thënë pra? Gjithë shtëpia ka ditë Gjesti, po ti Të po pyes, qa? e përdor tani për leverdin tënde dhe se ke një natë pa parë. Qa? A kim lef? Po. Unë? Në Unë a kam lef. Po të pyes, a ki mëshirë për Rozana Radin? Për këtë sene që të ka ndodhur me to. A ki mëshirë? Po jo, s'duhet diskutim. Ore, Po zemër, veç po jo. O zotëri, në një pikë të caktuar unë s'kam ardhur ta A ki mëshirë mrena në lojë që ajo këtë mënot me qitë poshtë, me ti përdor krejt, ti a ki mëshirë për të? Po jo, shumë e thjeshtë. Pa mëshirë nuk jam asnjëri. Vazhdo. Më fal.